Kështu që tregëtia e aristokracisë shqiptare të viteve 30 ardhi shkallë-shkallë me djersën e ballit, sepse nuk u zonte kush që ti vite tjetrit se minën e fut në burg ja presin duart. Ishte ligj. Pavarësisht se ishte kohë e zogut apo kohë e turkut apo të këtij. Ajo që vjedheshe, dënoheshe. Ajo to se do të jetosh që djersën me djersën e ballit fitosh sa duash. Ti do marrësh, unë do marrë tatimin, ti jetosh si duash, po ashtu. Po si i bie atëre që që atëre dënosh, domthonë pushtusi të dënonte po të vidhje. Tani yti nuk të dënon, vit sa duash tan. Sigurisht të dënonte pushtusi. Edhe pushtusi kishte edhe turku kishte ligjet e veta. Edhe kur ardhi për shembull Franca, u kriju me Themistokleu, se ishin ne që suportuam, ardhi Franca ndenjë sa ndenjë disa muaj, por që në fillim i tha Themistokleu të krijosh kushtet e specifike në një shtet i shqiptar. Por qa, krajë autonome, nëzori vullën, nëzori ligjën, nëzori të tëra gjera, a i duti dënohet, ku do në zdo vend të botës? Së shvete në Shqipëri, ku do dënohet a i duti? Por, problemi që ndronë se s'mon të dënohet a i dutin? Këto është qështja? Se që një a i dut, s'mon të dënohet a i dutin se dënohet automatikisht dhe vetë vetën? Në Shqipëri a i që punon të e fiton të e ton të e avrës i trusni në politika e tjera, por dhe kone zogët, për shumë, ishte një disiplinë e madhe. Unë po t'jap një rast. Për shumë ndodhe një vrasje në Korçë në vitet 32, 33 dhe në Korçë si këshiltari ishin angles. Zogu i mirë të i vinte angles këshimtarë në ekonomi, në gjandrëmari e tjera e tjera. Që janë dokumentuar këta. Ndodhe një vrasje dhe e shoqja ishte ati që vra ishte Amerikane. Kështë ardhë nga Amerika, kështë një shpia tja sipër. Dhe kjo i thot atia me kemësit. I thot unë duha, i thot disbardhen ata që vodhën dhe vranë në burin. Për 24 orë u kapën dhe u varën në qendër të Korçës. Është janë dokumentuar. Kështu që nuk dua, nuk them që të arrijet në këtë ekstrem. Por ama, ta që u vunë sot, edhe që janë 191-92, ta nuk u vunë këto para me djersën e ballit, po këto para u vunë me drogë, u vunë me korupcion, me shitje e mishit të gjallë, me tërë të liga të zungë të prasë. Mund të pasërohet njëri u të betë milioner për një kohë të shkurtë relativisht. Paraja vjet me gjak në brezni, si që vunë të partë të mi në 4-5 breza. Kështu që kështë dyshimi themelor, me disë në dëshmërisë dhe venisë paras, dhe këta njërë që vunë që bënë para në Shqipëri në vitet 30, këta ndërtuan, kryuan një fizionomi të retë të Korçës. Bënë bëmirësi, bënë qdo gjë që mundet që rale bënë sot, më thuaj një nga këta që kush ka dhe në qoftë një gjithë të vodës këllë të drehto një bibliotekë në Korçë ose kudo. Asë njëri s'ka për asë një ndim, që ka 30 vjetë që janë multimiliarderë. Asë gjë, kjo është e vërtet, njërëzit të cilët janë të pasur aktualisht në Shqipëri, unë nuk mund të dhe në dyshim burimet të tyre të pasurisë, sepse nuk kam fakte, dhe më në dojët mos i dhja në dyshim. Unë i vend dyshim. Unë i vend dyshim. Oke, ju pa. Unë po përpishem mos e bëjt. Sepse e kam në tradit, e kam në si e shikoj që pasuria ku nuk vijet me djersën e ballit. Ju kini një jetë të tëre që punonin edhe bëni një, ini një zëdhënëse e mendimit për parimtar. Një gazetare me përvojë. Keni jetë të tëre që punonin media. Por ti nuk e për kur e pasur. Pse? Se punon me djersën e ballit. Dhe kontribon me sinqeritet me një grua e lartër qytetare, patriote, ju do të përqos një mendim të zhvilluar të kushdo. Dhe pikërisht prandaj ndo që adhon programin tuaj në vitër. Sepse nuk i e zhvishu, nuk i bën like edhe nuk i bën lule ose na pushtetit, po ti bën lule dhe ose na progresit, dashuris për Shqipërinë. Faleminderit shumë faleminderit. Ndërkohë, duke ngelur përsëri ka ndryshimi midis oligarkisë dhe aristokracisë shqiptare, duke e qërdorë nga burimi i të ardhurave, kjo e vërteta është që aristokracia shqiptare e familjet qytetare të pasura, dhe më thënë në rastin tuaj familja Turtulli, vërtet i dhuroj Korçës, ndërsa familjet të tjera tani të pasura, përveç se rinë banojnë me njëri tjetrin, ndërtojnë, i qojnë parat jashtë, nuk lënë në Shqipëri asgjë për kulturën, unë nuk kam dëgjuar, nuk kam parë asnjë emër që ky teatër u bë nga kjo familje, sepse ata asë nuk e njojnë teatrin, asë nuk e pëlqejnë, asë nuk e kuptojnë, se si mund t'esh i lumtur duke parë një teatr bukur, apo duke lexuar, apo duke dëgjuar muzikë klasike, ma do mendja nuk e kuptojnë, ma do mendja. Do ju duhen vite që... Jo, po kja ka... Do ju duhen vite.
Madje madje ka bërë shumë për kjo është e vërtet, kjo është e vërtet që njerëz të pasur në Shqipëri që nuk kontribuojnë për Shqipërinë, në kuptimin se nuk u quhet kontribut kur ti ndërton një pallat, se pallatin e shet. S'është ky kontributi, kjo është pasurimi yt. Familja time ka harxuar miliona në apelona flori të kosh. Dhe kjo është ky shqetësim, unë gjithmonë kam ngritur këtë edhe në shkrimet që kam bërë. Edhe po të shikosh edhe në Misterit të Parisit të vogël, romanin që botohet me sukses, e botua dy herë. Përsa e që më pyetët juve për atë problem, që është shumë kardinal për shoqërinë shqiptare, edhe këtu për shembull falin njerëzit, por problemi që ndron që këta të pa, që janë pasuruar sot, çfarë background kanë, çan të shkuar kanë, dhe nga vinë. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Në qoftë se dikur ka qenë shumë i varfër, edhe me background nobody, s'ka si ta të ketë koncept që unë do paraja ime do shpërndahet e në tjerët. Nuk u kanë ndjenjë edhe në koncept ba mirësinë, mirësinë, po ka vetëm qarë do marë dhe qarë do përfitojë. Po, kjo është edhe diferenca tjetër pasaj që ndryshon zengjini nga ai i njeriu tjetër që ka dhe një të kaluar, po ka edhe një, se njeriu që është mirë do të rrethohet edhe nga njerëz të tjerë që janë mirë, nuk do të jetoj. Që më të ishte një thënie, një djalë i ri thoshte edhe aty pranë është një plak, e ka hequr pallton, e ka varur atje dhe u ngrit të ikte. Edhe ti tash si djalë i mirë, ti ndihmoje. Baja patën të vishet, ajo është zengjin për shplak. Dhe befas atje në plaka do dëgjojnë tringëllim. Është një monedë florire që ka lënë, e ka hedhur për ty që të mos të fyje. Sepse nga zengjini i pasur, i trashëguar në Brezni, veç të mira dhe edhe ana monetare nuk u mbet asgjë. Kështu që në Shqipëri, unë shikoj të etje, shikoj këtë tamashalek për të shvizuar sa të mund, për të amarët njeriut dhe pikën e fundit të gjakut. Ka, prandaj, pikër ishte që është, më dhe të lidhe me të pytin e pare që më the, dhe që të zhëndryshimet që ndojnë në këta. Kjo klasë sociale që është, kapitaliste që sot, se sot ati në Shqipëri është kapitalizmi mjegër. Nuk është ajo fisnikëri e vitit 30 që e ndriçovi kursin e Shqipërisë, sepse ishte kapitalizëm me tipare demokratike bamirëse. Për shembull, neve ndihmonim, prartë e mi martonin çupat që ishin në varfër. E pajisni me paj. Hapëm shpinë e fëmijës, u kishte ishte shpi e vobekët që hanin, tra të varfër që ishin, kishin mencat e tyre që hanin bukë që benin. Kishte familje që... Jo, nuk dua të mendoj që ajo si kohë ishte kohë e artë. Okej, ka pasur njerëz të mirë, patriotë, po kohë e artë nuk ishte. E pa natyrisht tash, çdo gjë perfekte në jetë nuk ka. Edhe këtu në Kanada, për shembull, ka plot që janë homeless që flenë rrugëve. Ka plot që nuk punojnë, ka plot që janë kështu tash, asgjë nuk është perfekte. Vetëm mendësia e Zotit është perfekte. Vetëm Testamenti dhe Kurani janë perfekte. Ne jemi njerëz, kemi komplekset tona, pozitive dhe negative, por duhet të mbizotëroj pozitivja, duhet të mbizotëroj humanizmi, sepse në fund fundit ajo para që përfiton mënyrë të pandershme, nuk u ka prokopi, nuk u ka progres, nuk u ka kënaqësi shpirtërore, se kur bën një punë, për shembull, ja dhe juve, bën një program të bukur, ndjeni kënaqësi, nuk është se është të nxjerrë, të pasuron, po të fistikron në shpirt, të bën më të mirë, të bën më fisnik, të bërë mendje hapur, ja shumë elemente në gjithikojnë, ndërsa sot, kjo pasuri, që u vu, e po vijet, është për të ardhur keq. Nuk po e bën më të mirë Shqipërinë, do me thënë, ju thoni që këto para dhe kjo pasuri në Shqipërinë nuk po e bën më të mirë Shqipërinë dhe nuk po i bën njerëzit më të kënaqur që jetojnë aty. E po pasuria është të kënaqur në ata që jetojnë këtu, që ndërtojnë në vila, që ndërtojnë atu, pa ata e prapë një grush njerëz. Nuk është populli, nuk është Shqipëria ata. Shqipëria e ti dhe unë, Shqipëria janë ata punonjë që punonë me ty, ata regjizorë, ata suportus që janë, të tjerë që janë bas stafitent, ata është Shqipëria. Punojnë, sakrifikojnë, që venë pak të kanë këtë knajqësivë, qovë kudo që punojnë dhe venë flenë kokën ratë, venë jasë tek flokën ratë, sepse në fundi bën një punë të mirë, ndërsa ata që janë pasuruar, prapë nuk e kanë gjumin e qetë.
Nuk, kur nuk flenë të qetë ata, sepse është brenda shpirti tyre që i ngacmonë, si puna sa ne perkës, që si letë të qetë, sepse është po, ajo së dira të qetë. Ajde pyet e nean që është në regji, e nea thotë, lëre se pori pa gjumë, vetëm të kemë ca para, thotë ai me vete. E nea? Apo do të fleshë? Po, ato, ajo, të ketë ca para, është e drejtë e tia morale e shpirtërore. Edhe... Nuk flasë... Po nuk pasë të ata që duan të kenë ca para që të regulojnë të mirat materiale për familjen e tyre. Ajo është më njerëzore, është më humane. Edhe unë e përshëndetin Ernean edhe u uroj mbarësi dhe shëndet në familjen e tia dhe në sukses në profesion e tia. Por problemi që ndronë unë të për ata që e kanë shpërdoruar, e kanë shfrytzuar kom të gjorë. Kanë shfrytzuar, nuk i lenë asë gjë. Do politikanët qovë dhe taj që pasurën mirë pëndeshme dhe nërtojnë në vila dhe zgopën me sënduar t'i vila. Për nuk mendojnë që në thënë ata një pakogje, po pikrish kjo ndo thikja. Këtë mendojë Erbasere, kur shikoj, po, kur shikoj ka shumë palate, ka shumë vila, ka shumë ndërtime, edhe këtë mendojë Erbasere që kur do plasi, befas që njerëzit do thonë, ore, kush do banoj këtu, për kë po i ndërtojnë, për çfarë po ndodh? Ka një disproporcion, dhe më thënë që njëriu e ndjen, njëriu i zakonshëm, njëriu që do të marri frymë këtu, që do të shkojnë teatr, që do të shkojnë kinema, që do të shkollohet, që do të marri shërbim shëndetësor. Qyptarët,